Shenja që tregojnë se Kalifornia është përsëri në izolim janë kudo. Sipas urdhrit shtetëror apo vendor, disa nga rajonet më të populluara të Kalifornisë janë detyruar të qëndrojnë në shtëpi, këtë herë gjatë festës së Krishtlindjes. E bëj për të ndihmuar punonjësit e restoranteve, ndihem keq për ta. Sipas urdhrit të ri, restorante duhet mbyllin ambientet e jashtme dhe të shërbejnë vetëm ushqime porosi. Disa pronar restorantesh po e kundërshtojnë këtë urdhër. Nuk do t'i respektojmë këto urdhra. Nuk mund të mbijetojmë vetëm me shërbimet me porosi dhe shpërndarje, sepse po japim 30 cent për çdo dollar që marrim nga përdorimi aplikacioneve të Silicon Valley-t. Shumë pronar biznese të vogla thonë se urdhri i qëndrimit në shtëpi është i padrejtë. Dyqanet me pakicë ende mund të punojnë në ambiente të mbyllura me kapacitet 20% dhe industria e argëtimit mund të vazhdojë punën, por sallonet e bukurisë janë të mbyllura. Parukiri Lu Garcia Reynoso u trajnua për të disinfektuar hapësirën e biznesin e tij dhe ka respektuar dy urdhra izolimi që nga marsi, po jo këtë herë. Nuk është se mendojmë se Covidi nuk ekziston, ne marrim të gjitha masat e nevojshme paraprake, duam t'i zbatojmë rregullat, por kur shëh gjithë bizneset e mëdha që vazhdojnë të punojnë edhe pse njerëzit e tyre nuk janë trajnuar për këtë situatë, e bën pak të vështirë për ne të vazhdojmë të zbatojmë rregullat. Disa pronar biznesi thonë se është gjithashtu e vështirë të ndjekësh urdhrat e guvernatorit Gavin Newsom, kur në nëntor ai vetë mori pjesë në një festë ditëlindjeje me një grup njerëzish ndërsa u tha kalifornezve të mos bënin festime të tilla. Njerëzit shkruajnë rregullat, por i thyejnë vetë dhe kjo na tregon dy gjëra. Së pari ata nuk duan t'ja dinë për ne dhe së dyti nuk duan t'ja dinë për rregullat ose që gjërat nuk janë aq serioze sa ti ndjekin vetë këto rregulla. Do t'ju kërkoj ndjes sepse duhet të zbatoj ato që them dhe jo vetëm të bëj moral. Guvernatori i Kalifornisë thotë se rritja e shpejtë e shtrimeve në spital dhe burimet e pakta e bëjnë të domosdoshme që kaq shumë kalifornez të qëndrojnë në shtëpi. Urdhri i qëndrimit në shtëpi në Kaliforni do të zgjasë të paktën 3 javë dhe fillon në çdo njërin nga 5 rajonet e këtij shteti kur kapaciteti i reparteve të kujdesit intensiv të spitalit shkon në 85%. Problemi është se ne nuk kemi staf të mjaftueshëm për të kujdesur për të gjithë dhe atëherë situata bëhet e rrezikshme në spitale kur nuk ke personel të mjaftueshëm për të kujdesur për të gjithë që janë shumë të smur. Mendoj se të gjithë duhet respektojmë dhe të zbatojmë të gjitha ligjet. Ka pasoja për restorantet dhe për këdo që licensohet nga një agjensi shtetërore apo agjensi e qarkut për të bërë punën. Nëse ata kundërshtojnë ligjet, mund të hiqen licencat e biznesit. Por zyrtarët e zbatimit të ligjit në disa qarqe të Kalifornisë Jugore thonë se nuk do të marrin masa ndaj atyre që thyen urdhrin e qëndrimit në shtëpi. Departamenti i sherifit të qarkut Riverside nuk do të shantazhohet apo përdoret si vegël kundër banorëve të qarkut për të vënë në zbatim urdhrat e guvernatorit. Ndërsa bizneset e vogla parashikojnë pasoja ekonomike nga bllokimi, mjekët po përgatiten për atë që do të sjellë festa e Krishtlindjes. Guvernatori Newsom thotë se nuk pret që të godasë një val tjetër e Covidit pasi po afron vaksinimi.